Më në fund në Laç nisi puna për ndërtimin e shtëpive të dëmtuara nga tërmeti me fonde dhuratë të qeverisë turke. Në total do të ndërtohen 524 banesa dhe njësi shërbimi. Kjo është plamendosja e projektit si dhe sheshi ku do të zhvillohet. Kjo këtu është rruga kryesore. Ne do ndërtojmë në këtë lotin këtu 10 ndërtesa, gjithashtu edhe një qendër tregtare në anë të sajtit. Kemi marrë disa punë fillestare me kontraktor rreth 30-40 punëtorë. Pjesa tjetër e njerëzve do të vinë nga Turqia. Ne duhet ta përfundojmë këtë punë ndërtimore brenda një viti. Kjo është zona 1 e ndërtimit ku janë projektuar banesat e një cilësie të lartë, ndërkohë që zona e dytë që do të ndërtohet me fonde të buxhetit të shtetit, procedurat janë drejt përfundimit. Tu do të ndërtohen mbi 500 apartamente, 524 apartamente së bashku me hapësirat publike dhe me një qendër biznesi, po me atë që ka marrë angazhim qeveria turke në 17 shkurt të këtij viti. Në krye të një viti, këtu qytetarët e familjeve që kanë humbur shtëpitë e tyre dhe që nuk kthehen dot për shkak të dëmeve të tërmetit të 26 nëntorit të vitit të kaluar, këtu do të kenë shtëpitë e tyre të reja. Sipas të dhënave, kantierët e ndërtimit do të hapen së shpejti edhe në Durrës, me lagjen e re në spital dhe pallatet në pikat e ndryshme të qytetit ku shëmbën të vjetrit. Në kantieret e Durrësit që financohen nga Emiratet e Bashkuara, do të punojë një kompani nga Dubai.